se para 10 vjetësh fiks fatosi kishte 20 dhoma dhe nuk është i largët vitit 2014, 20 dhoma e ka nisur, sot ka 1500 fatosi. Pra në 10 vjet ka një rritje të jashtëzakonshme. Para 10 vjetësh fiks tas në ëndrat tona më të bukura nuk e kishim parë që do kishim 14 milion turistë. Pse? Sepse ne jetojmë në një pellë të tillë që është me peshkaqen të mëdhenj turizmi. Ti ke Greqinë, si mund ta sfidosh Greqinë që ka 100 e ca vjet që njihet për turizëm? Are, si mund ta sfidosh Italinë? Një kundër argument Ornela. Pas pandemisë pati një ndryshim në qasjen që gjithë njerëzit në gjithë globin patën ndaj paras, të bërit biznes, të ushtuarit, jetës, konsumit në tërsi. Dhe lëvizja turistike pa nuk ishte tipike vetëm për Shqipërinë. Kjo gjë u pa në gjithë botën. Lëvizja turistike ndodhi në gjithë botën. Mirë, marrim një tjetër kush përfiton më shumë. Tjetër, dakord. Marrim një koeficient tjetër. I marrim në përqindje. Sa i shtuar ti dhe sa i shtuar Greqia në përqindje? Pra ti e shtuar 300%, 400%. Greqia është tuaj 50. Është natyrale, po se ti ke qenë pa njohur. Ajo që po thonë është që po, sa mirë që na ka ardhur kjo ditë që ne jemi zbuluar, se nuk na kishte njëri nuk dinte ku binte Shqipëria. Po, kjo është hapi i parë, hapi i dytë është të zbuluar do. Ne dakord që kemi 1 miliard probleme, ne kemi probleme pafund. Por shqyrë që na ka ardhur kjo ditë, me thënë drejtë, na ka gjetë pa përgatitur, na ka gjetë. Ktu jemi dakord. Fatos. Por Shqipëria, të them edhe një gjë tjetër, fatos më fal. Të them një gjë tjetër. Shqipëria është i vetmi vend sot në gjithë pellgun që njohun që ka të paktën 4 deri në 5 resorte turistike të reja të inauguruara çdo vit. Të paktën 4 vitet e fundit pas pandemisë i ke standard çdo vit. Ke 4-5, 4-5. Që në paktën në kundërshtimin e investitorëve do të jetë një sektor me rritje afatgjatë edhe absolutisht. Çka tregon që këta investitorë nuk e kanë bërë në ajër këtë, se kanë hedhur kanë bërë një plan biznesi për vitet e ardhshme. Pra i kanë lidhur kontratat, i kanë shtuar fatosi se kanë lidhur kontrata me tur operatorë të tjerë të mëdhenj. Apo ose këshim parë ndo njëherë në, sot fatosit ja ka reguluar e ka sistemuar të gjithë mënyrën e organizimit brenda resortit të vetë, vetë apo ose do standartet të veta, por i ka shtuar veçmimin.